Shiko, unë ndoqa në momentin e fundit zotrin, avokatin, i cili e shpreu dhe theksoj që për aq kohë sa ende kemi vetëm dyshime të arsyeshme si pas prokurorisë, nuk përbën shqetësim. Ajo që është evidente për ne socialistët dhe për majorancën është që sistemi i drejtësisë është i pavarur, sistemi i drejtësisë nuk kurson çdo individ i majorancës në kryet bashkisë apo në pozicionin e ministrit. Sistemi i drejtësisë, ajo që ka votuar kjo majorancë, po funksionon. Dhe ne për aq kohë sa nuk kemi një vendim të formës prerë për të vërtetuar të gjitha këto akuza, nuk mund të komentojmë dhe të japim verdikte përfundimtare, qoftë edhe për zotin Çurbia, i cili është ndaluar apo i akuzuar nga SPAK-u për këto akuza që përmendi dhe zotria.